Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Ministria e Financave Maqedonisë së Veriut ka gati rreth 61 milion euro kushtime që do t'i shtohen fondit për ballafaqimin e krizës energjetike, respektivisht mjete për elektranat e Maqedonisë së Veriut për prodhim vendas të energjisë dhe te kalimin e pasojave të krizës energjetike. Ministri i Financave, Fatmir Besimi, thot se fondet janë siguruar në bazë të kushtimeve në zërat buxhetor jo prioritar dhe ku ka realizim më të ulët se sa ishte planifikuar, si dhe nga mjetet që nuk janë realizuar në programe. Qëllimi i rishpërndarjes është që të reagojmë ndaj sfidave të krizës aktuale energjetike dhe asaj të çmimeve. Prandaj, pjesa më e madhe e mjeteve të rishpërndara, 3.75 miliard denar, janë destinuar për programin mbi masat për ballafaqim me COVID-19 dhe masat e tjera antikriz. Konkretisht, ato do t'i adresohen prodhimit energjisë elektrike nga kapacitetet vendase, ku do të mundsohet çmime i ulët për konsumatorët e fundit tregu të rregulluar, për familjet dhe për rreth 70.000 kompani, si dhe mjete për masat e reja antikriz, theksoi ministri Fatmir Besimi. Maqedonia e Veriut arriti të mbuloj gjatë ditës së martë të gjithë sasinë e nevojshme të energjisë për konsumin e brendshëm. Këshilli i ministrave deklaroi se elektranat e Maqedonisë së Veriut arritën të prodhojnë rreth 11.000 megavatorë energji elektrike, prej të cilave rreth 8.780 u prodhuan në termocentrale e pjesa tjetër në hidrocentrale dhe në parkun e erës Bogdanci. Prodhimi i energjisë në raport me konsum mbetet një nga sfidat kryesore me qëllim uljen e importeve për shkak të çmimeve të larta në tregun ndërkombëtare. Kryetari i qeverisë së Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovaçevski do dërgoj ftesë deri te partitë politike parlamentare për takim të liderëve që të ndodh të hënë në orën 12 në Kuvend. Takimi i thirrur nga Kovaçevski organizohet me qëllim të hapjes së diskutimit për të ardhmen europiane të vendit, por dhe për vendimet që në periudhën e ardhshme duhet të merren në Kuvend me një konsensus politik dhe social. Alianca për Shqiptarët i konfirmon kryeministrit Edi Rama mbështetje për rezolute në Këshillin e Europës kundër raportit të Dikmartit. Gjatë një takimi të zhvilluar në Tiranë mes kryeministrit Rama, kryetari në detyrë i Aleancës Arben Taravari trajtoi edhe çështjet të tjera me interes të veçantë, si ndryshimet kushtetuese që pritet të ndodhin në Republikën e Maqedonisë së Veriut me qëllim vazhdimin e rrugës europiane të RMV-s. Kryetari Taravari e njoftoi kryeministrin Rama për paknajësi të AS-s mbi progresin e qeverisë së Shkupit në përfundimin e lidhjeve rajonale të infrastrukturës së transportit, duke kërkuar angazhimin e tij për konsolidim kalendarik dhe financiar në fushën e kulturës, me synim të krijimit të projekteve mbarkombëtare në rajon, si dhe për krijimin e një biblioteke digjitale shqiptare. Rajoni. Kryeministri i Shqipërisë është treguar i vendosur për të mos negociuar me disa nga pedagogët që pralëmërojnë grevurie për rritje rroge më të madhe. Në përurimin e shkollës Klodian Tanushi në Tiranë, Edi Rama është i bindur se sindikata është duke u përdorur politikisht, pasi sipas tij ajo merë urdra nga radhët e Partisë Demokratike. Në këto kushtet vështira, jo profesorët dhe pedagogët e universitetit, por një qet brënda trupës që është shumë më madhe se sa aq, për fatmir, një pakic në ndrejtimin e një shiksi, i cili ka uzurpuar sindikatën e ashtu quajtur të pedagogëve, del me ultimatumin se nëse nuk i rriten rrogat dhe më shumë se që rriten, do hynë në grevurie. Grevurie për rroga mund të bëjnë vetëm njerëzit padhe. Si pas shefit i qeverisë, stafet akademike kanë marrë një rritje page në total prej 15%, çka është më lartë se edhe e mësuesve. Këta të fundi si pas ti mbajnë dhe barën më të rëndë. Si pas kryeministrit, kërkesa e tyre është e papranueshme për kushtet në për të cilat po kalon vendi. Në këto kushte, rritjen më të madhe të rrogave e kanë pasur pikërisht pedagogët e universitetit. Nuk ju është rritur rroga 15% mësuesve që janë këtu bashkë me këta fëmijë. Edhe pse kanë një punë shumë më të vështirë se shumë ndër ata të cilët mbajnë emrin e pedagogut. Ishte Edi Rama. Partia Demokratike është larg unifikimit për zgjedhjet e pjesëshme të ardhshme vendore. Deklarata e grupit të deputetëve të drejtuar nga Ali Beja për të dalë edhe me kandidatet e tyre në zgjedhjet lokale, duke mos u bashkuar grupit të Berishës, duket se kanë qenë shkaku për këtë ndarje të re. Në një deklaratë për mediat, Partia Demokratike bën të ditur se marrëveshja me Spalve nuk u arrit, pasi nuk mund të pranohet statuti 11 dhjetorit ku Berisha rrjedhimisht njihet si kryetari i PD-s. Mes të tjerash bëhet me dije se grupi parlamentar ka
kërkuar që të informohet kryesia e Partisë Demokratike për t'i hapur rrugë krijimit të kushteve për përgatitjen dhe pjesëmarrjen e Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme vendore. Kryetari i Partisë Demokratike Seli Berisha deklaroi se do vijojë të mbetet i hapur për bisedime me pjesën tjetër të demokratëve. Megjithatë, sipas tij, statuti 11 ditorit është i panegocueshëm. Ai është dokumenti bazë i Partisë Demokratike në momentet kur ajo ndodhej para alternativës to be or not to be dhe është themeli i saj mbi cilin është ngritur kjo forcë politike sot më e fuqishme se kur dhe më e fuqishme se çdo forcë tjetër. Megjithatë, Krye Demokrati kishte edhe një palemërim për grupin e drejtuar nga Libeja. Por tjeni ju dhe shqiptarët se ai që prek flamurin e Partisë Demokratike i ka bërë hesapet shumë keq. Kjo do thot do e shiftin ditë të ardhshme. Kjo do ta shiftin ditë të ardhshme. Si preket flamuri Partisë Demokratike. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Serbia ngre avion në Tushtarak pranë kufirit me Kosovën shkak sipas autoriteteve janë bërë dron vëzhgues të ngritur nga Prishtina. Këto pretendime autoritetet në Prishtinë i cilësuan të pavërteta dhe me qëllim destabilizimi. Ministri i Mbrojtjes së Kosovës Armend Mejaj holli poshtë pretendimet e autoriteteve serbe, duke theksuar se ato synojnë krimin e një preteksti për rritjen e numrit të trupave të ushtrisë serbe përreth kufirit me Kosovën, si mjet për përhapjen e një gjendje paniku mbi qytetarët e të dyja shteteve. Serbët në Kosovë vijojnë të përballen me presion për mos ndryshimin e targave, pas mesnatë u dojsh një mjet në Zubin Potok. Sipas policisë së Kosovës, zjarri është vënë një veturë me targa RKS, pronë një kosovari nga komuniteti serb. Policia e Kosovës mbetet e përkushtuar në hetimin dhe zbardhjen sa më parë të këtij rasti dhe të rasteve të tjera të zjarrvënieve të ndodhura dhe të orientuara ndaj pronave private, kryesisht ndaj veturave të regjistruara me targa lokale RKS. Akt kriminal dhe frikacake ka quajtur ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeff Hovenier, djegjen e veturave me targa RKS në veri, mirë po ka bërë thirrje edhe një herë që zbatimi i vendimit për konvertimin e targave të shtyhet. Përmes një shkrimi në Twitter, Hovenier ka thënë se SBA dënon djegjen ose shkatrimin e pronës e çdo përpjekje për të friksuar ata që kanë ose synojnë të marrin targat veturës RKS sipas ligjit Kosovës. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës unifikon qëndrimin me sindikatat në lidhje me ligjin e pagave. Deputetët e kësaj partie, kryesuar nga shefi i grupit Besnik Tahiri, u takuan me kreun e sindikatës së arsimit, shkencës dhe kulturës. Kritikat e opozitës ndaj qeverisë janë për mungesë transparencë. Nuk ekziston as buxhetimi i ligjit të pagave dhe njëkohësisht nuk ekziston as vlera e ligjit të pagave. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kërkon nga qeveria që me urgjens të përcaktoj vlerën dhe të buxhetoj ligjin e pagave për me hy me 1 janar të vitit që po vim. Thirrja e Tahirit është të ndalet lufta ndaj sindikatave. Duhet të ndalet lufta ndaj sindikatave dhe kjo luftë të kthehet në luftë të përbashkët të qeverisë dhe opozitës për ta bërë dhe për ta jetësuar ligjin e pagave. Lidhja Demokratike e Kosovës akuzon qeverin Kurti për dështim në menaxhimin e buxhetit. Ish kryeministri shpreh ushqetësimin se për periudhën janar-shtator 2022 janë realizuar vetëm 21% e investimeve kapitale apo 158 milion nga 764 milion të planifikuara. Kjo po na kushton shtrenjtë. Për shkak të mos realizimit të shpenzimeve kapitale, sot ekonomisi mungojnë rreth 200 milion euro në qarkullim, deklaroi Abdullah Hoti. Sipas i shefit të qeverisë, ka ministri siç është Ministria e Industrisë me vetëm 5% të realizimit të shpenzimeve kapitale, apo Ministria e Financave me 6%, Ministria e Ekonomisë me 13%, Ministria e Mbrojtjes me 15% e të tjerë shkruan Hoti. Sipas ish kryeministrit, në radhët e LDK-s, parat në llogarinë e qeverisë kanë arritur në 678 milion euro dhe sipas tij është dyfishi më shumë se sa është e nevojshme. Bota. Një val e re migrimi të rinjve është një nga shkaqet kryesore të mungesës së fuqisë punëtore, vuri në duke Banka Botërore në raportin e fundit për zhvillimet rajonale. Banka analizoi se papunësia, korrupsioni dhe migracioni mbeten shqetësimet kryesore të bizneseve në rajon. Megjithëse rritja e potencialit në Ballkanin Perëndimor pritet të forcohet gjatë viteve 2022-2030, ajo do të jetë nën presionin e zhvillimeve të brendshme rajonale, banka vlerëson.
se tendenca e pafavorshme demografike do të ndikojë negativisht perspektivat e rritjes në Ballkanin Perëndimor. Kanadaja pritet të përshpejtojë dhënien e procesit të bashkimeve familjare me qëllim marrjen e sa më shumë të fuqisë punëtore. Të paktën 500.000 emigrant në vit pritet të pranohen deri në 2025-ën. Qeveria kanadeze dëshiron të rregullojë programe për përzgjedhjen e emigrantëve të mundshëm në mënyrë që t'i përgjigjet më mirë mungesës së madhe të fuqisë punëtore në shëndetësi, në punë të specializuara, në prodhim, si dhe shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë. Korea e Veriut ka lëshuar të paktën 10 raketa mëngjesin e kësaj të mërkure, duke përfshirë një që ul pran ujrave territoriale të Koreas e Jugut. Këto shpërthime, kaq pran ujrave territoriale të Koreas e Jugut, janë për herë të parë që nga ndarja e gadishullit në vitin 1945, than zyrtarët e Koreas e Jugut. Presidenti i Koreas e Jugut, Yoon Suk-yeol, tha të mërkurën se testi i Koreas e Veriut është një shkelje efektshme territoriale. Ajo vjen një dit pasi Veriu kërcënoi Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Korenë e Jugut për stërvitjet e tyre të përbashkëta ushtarake. Sasi të mëdha mbetjesh plastike hidhen në mjedis dhe mikroplastika ka ndotur të gjithë planetin nga maja e malit Everest deri tek oqeanet më të thella. Në këtë përfundim është arritur pas një studimi të fundit të drejtuar nga Dr. Shirel Kahan, Universitetin Shtetëror të Kalifornisë. Sipas këtij studimi të publikuar së fundmi, me në krye balenat, të paktën 1500 specie të egra raportohet se kanë konsumuar plastik. Balenat blu konsumojnë deri në 1 miliard grimca gjatë një sezoni ushqimi. Pesha e plastikës të konsumuar gjatë sezonit u vlerësua midis 230 kg dhe 4 ton. Studimi vlerëson se as njerëzit nuk janë më pak të rrezikuar përmes konsumit të grimcave të vogla nëpërmjet ushqimit, ujit dhe ajrit. Sport. Tottenhemi sjell surprizën, kualifikohet në shtesë në fazën e 1/8-ave të Championsit. Ekipi Antonio Contes arriti me vështirësi të rënditet i pari i grupit D, pasi fitoi 1-2 me përmbysje në Velodrom përballë Marsejës. Edhe pse kaloi e para në avantazh me Mbemba, në fundin e pjesës së parë francezët nuk e ruajtën dot fitoren, pasi Lenglet barazoi me kokë në të 54-tën. Terešić with the Tottenham free kick. Right into the danger area, they've got one. Clement Longley. Dhe Højbjerg në minutën e fundit shtesë. Højbjerg shoots to Tottenham are through. Tottenham Hotspur are through to the last 16 of the Champions League. Marseja nuk shkon as në Europa League, ndërsa vendin e dytë e siguroi Eintrachti, që mposhti 2-1 Sportingun e Lisbonës. Portugezët shkojnë në Europa League. Në grupin A, Napoli pësoi humbin e parë 2-0 në fushën e Liverpoolit me golat e Salah në minutën e 84 dhe Nunes në minutën e 92. Megjithatë ajo mbetet në vendin e parë fal golavarazhit më të mirë në ndeshjet e drejtpërdrejta me The Reds. Ajaxi shkon në Europa League, teksa i imponua 1-3 Rangers. Në grupin C nuk ishte më dilema. Bayern i kryesues mposhti 2-0 Interin, duke qenë skuadra e vetme që merr pikë të plota në fazën e grupeve. Barcelona fitoi 2-4 në fushën e Plezenit. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.